arrestimit sot, të arrestimit. Jo, në fakt s'duhet ngatruar, nuk është arrestuar, thjesht është paraqit në SPAK. Arrestimi është një gjë tjetër arrest. Është Mogherini, do të flasim pas pak. Kjo është Mirlinda, quhet Mirlinda Karçanaj. Mirlinda Karçanaj tiku, para se të javë fjanën, kjo ka shkuar sot në SPAK, është paraqitur, nuk kemi informacion se për çfarë kam pyetur, nuk dim a do ngrihet akuza apo jo. Unë do më lejosh, në fakt për publikun, jo për ty, se ti ndoshta i di, do më lejosh tiku që ta marrim shtruar këtë bisedë, ku është? E kam këtu dhe nuk dua të gaboj, ja. Do më lejosh të them diçka shkurtimisht për të kuptuar këtë fabul. Akshi zonja zotërinj, të gjithë ju që na ndiqni, por të mos i lodhur, se kjo është një çështje që duket si shumë teknike, unë do ja bëj sa më të thjeshtë, me Adriatikun sigurisht. Akshi është një institucion i dytë për nga lekët, përsa e përket buxhetit që ka, do me thënë, në prokurorime pas ARSH-s. Pra, ARSH-ja i bie tjetë kjo rrugëve. Autoriteti rrugor shqiptar. Rrugor, po. Akshi është autoriteti kombëtar, shëja, çfarë shëja? Çfarë shëja ti ku? Akshi lidhet me pjesën e prokurimeve publike sa i takon gjithë informacionit. Pra bëjnë software këto gjërat. Dhe ka godinën fiks në brapa kryeministrisë. Brapa kryeministrisë. Bukur. Ku ka qenë që kë bëja dikur. Kjo zonja që po shohim ne këtu, quhet Mirlinda Karçanaj, që është paraqit sot në SPAK dhe është thirrur ajo një dhe si dhe zëvendës drejtori Daniel Shima. Po, është thirrë dhe më parë në SPAK, kam informacionun këtu, edhe kjo është thirrur dhe përpara në SPAK, në mos gaboj. Mirlinda Karçanaj është aktualisht i vetmi person i Partisë Socialiste tiku, në të njëjtën detyrë që nga momenti i ardhjes tyre në pushtet në vitin 2013. Pra, përveç Edi Ramës, Ramsit 4, Adriatik, përveç Edi Ramës, Ramsit 4, që nuk ka ndryshuar nga pushteti, që nuk ka ikur ndonjëherë, nuk është zëvendësuar, nga 2013 deri tani, ky është personi i dytë, më jetë gjati. Daniel Shima, ndërkohë, ishte protagonist i një incidenti në gusht të vitit 2025, gjithë ju kujtojnë ndoshta, kur u supozua i zhdukur ose i marrë peng për rreth 18 orë. Policia nuk ka dalë akoma dhe sot me një qëndrim. Akshi zonja zotërinj ka patur në 4-5 vitet e fundit 2 kontraktorë të mëdhenj, ABS-n dhe Soft Solution, Soft and Solution. Soft and Solution është përmendur në media, në disa media, si lidhje me EG-n. EG-n duhet të jetë, në mos gaboj, Ergjys Agasi. EG. Mendoj unë. Ja me anë s'kan lidhje, por nuk e... Ergjys Agasi, jo Argjys. Ergjys Agasi, EG. Por nuk përputhen inicialet me sa... Po pse s'përputhet më? EG, thashmë. Po, EG duhet... është Ergjys Agasi. E-ama, pse thash G-un, molla, e-ama falë ndjes. Po tani ne avokatët për një presje... Bravo, e-a, Ergjys Agasi. Janë të paktën 3 prokurorë të SPAK-ut që po jetojnë mbi Akshin. Më thonë, kjo është pak a shumë rezumeja tiku, çfarë dihet për të ngjarje dhe çfarë mendon ti që do ndodhi dhe si, nëse e ke ndjekur nga afër. Po jo me gjëra teknike, më thuaj konkretisht. Ajo që unë mund të tender pa fund ka këtu. Shikom, duhet kuptojmë një gjë. Kam pak rëndësi personazhet dhe emrat e përveç. Kjo është e vërtetë. Pse? Si këtu si në botën e krimit. Po kam pak. Janë dakord me ty. Është çështja e sistemi që e prodhon të gjithë këtë. Më thuaj një çështje ku prokuroria ka futur dorën dhe nuk e ka gjetur me probleme në raport me lekët publike deri tani. Këtë thoshte dikur Ramsi 4 për Ilir Metën kur e mori atëherë në koalicion e mbamën. S'ka fa ai thosh sistemi. Ai që është i bashkisë këtë thosh ky që është i qeverisë, tani politika që në kohën e Perikliut. Kështu ka qenë thua ti. Kështu është vërtitur. Puna është që ka burra të ndershëm, ka gra të ndershme, ka edhe nga këta që janë hajdut. Kjo nuk do të thotë që ne mund shpikim fjalor tjetër politik, se kjo është. Nuk do shpikim rrotën, po këtë drejt. Kjo është këtu rrotuohet. Merri fjalimet e dikushme të para 50, 60 apo 100 vjetëve, krahasoj tani edhe diskursi me nuanca ndryshme, po aty vërtitet. Ndryshimin e bën cilësia e njeriu. Tani ajo që unë po të them është kjo. Që nuk ka rëndësi fare njeriu. Merri me sektor, merri me ARSH, i ke 5 drejtorët e fundit të ARSH-s, one e ti më të dënuar. Mere me Aksh, mere me QSUT, mere me kudo të Gjithandej. Kudo, është e njëjta metodologji. Pse? Sepse sistemi këtu, politik, ka prodhuar shtërpësi intelektuale.
që të shkosh ti në parlament, aty ku është organi kryesor i drejtimit kësaj Republike Parlamentare, ti duhet kalosh përmes vunetit të kryetarit të partisë. Patjetër. Dhe ndaj kemi luftuar kaq shumë ne kur themi sistemi. Se në momenti që ai emëron deputetët, e gjithë hierarkia shqiptare, e gjithë piramida shkon pastaj shkallë pas shkallë me të njëjtën metodologji. Qartë. Dhe në këtë mënyrë këta nuk janë njerëz që shkojnë aty për shkak të meritës. Jo. Janë njerëz që shkojnë aty për shkak të ushtarovukut politik. Bën vota, merr pozicionin, firmos, i shërben atij dhe një pjesë e madhe e këtyre, jesh i bindur që shumicën e lekëve nuk i kanë marrë vetë. I ka marrë enturazhi për rreth që mban një parti politike që i blen votat. Po diçka do ketë pikuar dhe për këta. Po nuk e vënë në dyshim, po ajo që po them është që këta janë pjesë e një mekanizmi dhe ka pak rëndësi emri. Mund të quhet burbuqe, mund të quhet manushaqe, mund të quhet gladiola. Asgjë mos kemi gjë me personin, mos kemi s'ka lidhje. Dhe ajo që po të them është që një bie 100 ngrihen nga këta, nuk marrojnë kështu. Edhe këtu jemi dakord. E di pse? Edhe me ministrat. Edhe me krimin organizuar. Po me të gjithë një vritet me 10 ngrihen. Po pse? Sepse nëse e merë, me këtë ritëm i duhet Shqipërisë që në 100 vitet që vjen, po të dënoj 3-4 ministra në vit, do të dënoj 300 njërës. Qartë. Po 300 njërës në 4-5 milion njërës janë asi gjë, mërë burë. Po gjënden më këta, nuk është problem, më kupton t'i ku. Sigurisht. Pra këtu është çështja e sistemit, mund e vë theksin të mënyra. Nëse ne nuk demokratizojmë vendin që në parlament të mos na shkojnë më të emëruar, jesmena, që thonë vetëm po. Se ti thua fillon nga lart. Aty, në Guzhin, ne jemi Republikë Parlamentare, institucioni kryesor i këtij vendi është parlamenti. Sepse përmes kartonave të parlamentit, çdo autokrat, siç është Edi Rama në rastin konkret, legjitimon politikën e vet. Pra nëse do të bëj gjë, e ke parë si thot, organ kolegjial thot për qeverin. Ligji thon, e marrim, e ke parë paketën e maleve. Do vim atje, mos mi dish. Mirë, a mund të rim pak të aksit? Po rim. Tu jemi, shiko, me diagnozën që bërë, ishe i sakt. Po, gjithsesi ishe e përgjithësuar dhe jam dakord me ty unë, këtu theqja si pres. Pa tjetëri që ajo. Bile edhe po ndryshosh sistemin, prap do ketë shu tipa i do kapen. Shiko, nuk ka diskutim... Se këse krimi do vazhdoj, apo jo? Arjan. Në këtë rend krimi do vazhdoj. Nëse ne pretendojmë që emirat të fitojnë mbi të keqen, për gjithmonë kjo nuk ndodh. Dhe shqyr që s'do. Ajo që na duhet është që të mirën ta fusim në sistem dhe e keqja të jetë përjashtimi, jo e keqja të jetë sistemi dhe e mira të luftohet. E qartë, qose të përdonin të i quani për marrëveshje fjale e mire e keqe, dakor. Po, tani për këtë arsye unë po them që ne na duhet ta reformojmë në këtë drejtim, po se bëm, çoti kryeministër këtë duash, kështu do bëhet. Shumë, po nuk marrojnë molat në këtë vend atë. Po pse ke ndonjë formulë magjike ti se si ndryshohet sistemi? Ndryshimi i sistemit është që të hapet gara. Shikoj Kosovën. Prodhon demokraci. Është e vërtetë. U bën zgjedhje në bashki. 7 bashki i mori LDK-ja, 7 i mori... Kemi zjerë hartën, është perë. 7 i mori vetëvendosja, 6 i mori PDK-ja, 4 i mori AK-ja, 1 i mori Nisma. Ka demokraci morë. Dhe Kurti nuk tentoj të vitë asnjë deputet për të bërë qeverinë. Perën. Po tani ka... Kjo është perën. Po të lë vetë mor formula që ta bësh se të delegjitimon, të nxjerr, të pështyn, shpejt. Është lloj Guzhinës, thuhet. Është lloj Guzhinës. Më kupton? Kryeqytetin e mori partia e opozitës, një nga partitë e opozitës, qeverin një parti tjetër, nuk u bë qeveria, shkojnë zgjedhjet parakoshme. Ore, gjërat perfekcion nuk arrin. Po ka more jetë politike, ka demokraci, ka valvula shkarkimi. Ka liri. Po çfarë është kjo kështu këtu? Jam dakord. Po kjo është çmenduri e madhe që po. Pra ti ku ne 4 milion e 700 e 26.000 shqiptar, ku i gjetë këtë numër? Ka që jemi në regjistrin e gjendjes civile. 4 milionë e 726. Jo, seriozisht e ke? Po më vjen Po ku janë mëse këtu thonë që janë 2.4, unë s'besoj që janë 2.4, janë më pak. Ke shumicën ka ikë, në regjistran e ka që jemi. Po s'ka ikë tani, do këti këta të gjithë. Po ndër vite, Pra ne, një popullat e tërë, presim që 15 apo 20 burra dhe gratë të spaku dhe gjykatës posaçme të bëjnë gjithë vendin. Nuk e bëjnë dot ata. Ata po bëjnë një punë fantastike, ata po përpiqen, por... A i dorim pa këtu? Nuk funksionon kështu, Morari. Rrim ku të duash. A dorim pa këtu? Po. Mund të më thuash një gjë dha shkurtimisht. Pret që të hapet hetim vend ndaj kësaj zonjës, kjo është shumë afër me Edi Ramën, thonë. Jo, hetimi është hapur, sa ko është thirrur. Është e hetuar kjo fatikisht? Në një proces... Më fal, a pritet merret e pandehur, më fal, se e thash gabim. Në një proces penal, personi që thirret në një hetim, mund të ketë disa cilësi. Mund të jetë person që ka dieni për veprën penale, dhe thirret për të dhënë ato dienitë e saj. Mund të jetë person që i atribuohet vepra penale.
mund të jetë person që merret i pandehur për veprën penale, pra faza në cilat kalon procesi penal janë disa. Mund të shkosh si person që ke djeni dhe rrugës bësh dhe i pandehur. Në këtë drejtim, për sa kohë shkon atje, mund të ndodhë që thjesht shkon dhe jep informacion dhe kaq, mund të... Ishe dëshmi për 12 tendera, më thonë. Ajo është çështje që i përket dosjes, unë si njeri fushës... Kështu thanë media sot, dëshmi për 12 tenderave, shërbime të informacionit, thotë. Autoritet kombëtar për shërbime të informacionit, po. Ai që është duke quhet Daniel Shima, po, këtë e thamë. Kjo është pak. Po, autoritet kombëtar i shoqërisë informacionit. I shoqërisë. Okej. Si ku humbet me ndim Adriatiku, të ketë besim se mandatin tjetër do jetë në parlament. Shko shtot? Qani ky nuk është Adriatiku që njohim. Kur ai nuk flet, e kaplon një gjendje melankolie, si ku humbet me mendime. Adriatiku të ketë besim se mandatin tjetër do jetë në parlament. Po pa tjetër. E kapi shikusit nga shofin formën shumë rëndësishme formë, që di e madhe. Po ne dje erdhëm nga turi i parë i diasporës që nisëm. Ishe në Düsseldorf, pra? Isha në Frankfurt, në Düsseldorf, në Bruxelles, dhe e pe masivitetin si kur ishte para zgjedhjeve. Po. Nuk ka lidhja jo, ajo që ne nuk po ndalojmë asnjë ditë. Nëse ti ku do flasim për ato, se tani nuk është për moment elektoral, do flasim kur të vi momenti, po a që më intereson të di është kjo, ti the nuk dereguloj spaku këtë gjë. Këtu protesta shoqërore kundër korrupsionit nuk ka. Edhe Berisha që shkon atje çdo të hënë, maksimumi mblidhen se mblidhen 100 veta. Janë 150 me mik. Dakor? Pra, në gjithë të konflikt, të themi, drejtësia e re me qeverin, që po këput njëri pas tjetrit, bam, dhe jo vetëm me qeverin, me kryetarin e bashkisë, me gjitha këto, unë nuk kuptoj një gjë vëlla. Përveç ambicje si nga vetë prokurorët e spakut, që është normale këtë ambicje, më çdo njeri që bën karrierë duhet këtë ambicje, që nga Fshesarxhiu poshtë. E kemi thënë atë, në çdo nivel është kjo punë. Po s'pati ambicje, nuk ecën në shoqëria para. Jo vetëm ai, po do të japësh një kuptim jetës me ato, s'ka lidhje. Eksakt. Ore, a ka forca të tjera thua ti, pra është vetëm ambicia e tyre që duan të bëjnë punën, që po ndodhi këtë goditje në nivel të lartë, pra po e rrethojnë Ramsin në një farë mënyrë, po i rrethojnë mo, po shkojnë të zvëndës kryeministja, që është shumë e rëndësishme. E peshe thënë Ramsi sot, vla, që këtë po bëni me Pallukun, thana po na prishte atë marrëveshjen me Kanadan. Ajo që një shaka shumë e dobët, me thënë drejtën. Po shaka, se ai nuk e thënë me shaka, më duket ai do të thënë seriozisht. Çfarë marrëveshje po i prish atij, ai me që se fluturimet Kanada, pra. Po, me që se ka kaq merak fluturimet transoqeanike me Kanadan, mund ta shkarkojë zonjën Palluku dhe të emërojë një zëvendës kryeministre tjetër, apo ta firmos vetë, apo marë kompetencat vetë si ministri i zonjës... Nese, po se e mora si shëmbull. Tani po i shkojnë kësaj Kaçanajt. Tani, këtu thonë, edhe i Ametaj, Ben Ametaj, kur ka bërë të akuzat, i referojë gjithmonë Akshit. Shikoni Akshin, i thoshe gazetarëve. Shikoni që vlerën e tenderve që janë atje, të shikoni sa 10 fish, 20 fish më të larta janë se sa... Dhe ai ka cilësuar, dhe jo vetëm ai, po dhe media të huaja, edhe shumë media investigative, kanë cilësuar si një obor, një zgjatim të oborit të Ramsit. Nuk ka sektor... A është e vërtet kjo? Ajo që është e vërtet është që në modelin me cilin qeverisë Edi Rama dhe kjo klasë politike, në çdo sektor që fokusohesh është dram. Mirë. Shiko, ja ta marrim. Shiko sektorin e rrugëve. Tunele pa hekur, pa çelik. Shiko sektorin e bujqësisë. Fondet i pardit që merren, vidhen dhe shkojnë drejtim të paditur. Shiko sektorin e Akshit. Lek që tenderojnë disa fish dhe ndërkohë konsiderojnë në borë i kryeministrit. Edhe hakeroner pasere që shiko spitalet, shiko në Terezën. Kontrolli i lartë i shtetit gjën mungesë të theksuar të ilaçeve. Dhe ku ne dalim edhe themi na thonë po mos bëni politik me vdekjen. Po me çfarë bëjmë politik ne? Se tani mos fol për këtë, mos fol për atë, mos për këtë, mos për këtë, për çfarë bëjmë politik? Mos të flasim ne që vdesin njerëz aty se s'ka ilaçe. Jo, po shumë mirë bën. Pyetja ime është e thjeshtë. Bje në natyrë, më falë, bje mali atje në Qukës Qafpoç, është fenomen natyror, thonë mos folin se nuk bet politik me fatkeqësi natyrore. Me çfarë të bëjmë politik? Si pas teje, ku e gjen fuqinë Spaku dhe gjykata në këtë rast e Spakut? Te ligji. Patjetër. Ligji është, shiko, ligji këtu është në vlefsuar. Fuqia e ligjit është e jashtëzakonshme. Fuqia e ligjit mban kombe me 1.4 miliard njerëz, e keni iden apo jo? Në vende si Kosova, kjo republikë, po jo në vende autokratike ku njëshin ka gjitha ndorë. Në vende autokratike si ky, si toleron kjo Ramsi? Më të bëj një pyetje se ka nën kontroll atë. Jo, si janë ta toleroj këtë motiku? Çfarë do të thotë? Këtë situatë që po i bëhet, që po i marrin shpirtin më. Se prek dot atë. Urdhë? Nuk e prek dot. Po jo kështu, jo të dalë i hapur, megjithëse ai ka dalë i hapur tani. Ka dalë hapur ai, ja e kemi të ta shohim.
Në kushte normale. Ai ka dalë hapur valla. I thot gjykata kushtetuese merr vendim sepse kjo gjë nuk shkon. Kushte normale dhe ajo që bëna ishin shkelje madhe. Pra, rregull. Pikërisht pra. Tani unë them, pse nuk e çon deri në fund pra? Në kushte normale. Pse nuk e paralizon këta? Ja po ta shpjegoj. Prokurorët që guxojnë. Shiko, në kushte, po nëse ne do ta lejojmë për një kohë të gjatë këtë histori, do ta. Po kush ne, kush ne? Populli. Po populli nuk është e lojë Mortiku, se këtë janë duke thënë Mortiku. S'është ashtu, e ke gabim. Ore Bullgari, ke pa çfarë bëhet Mortiku tani, pse më heq, më fal, pse më heq pinin? Në Bullgari dje dhe sot. A më ke ftuar të disa ishin tim. Më po do bëjmë një bisedë. E disa ishin shesh. Sa ishin shesh? 10 ramira. 50.000 veta minimumi. Tani një sekond. Kanë 2 ditë atje. Po. I ke parë imazhet? Le të gjë që imazhet e Bullgarisë. Kam parë. Shef gjë në një ngjashmëri me Shqipërinë? Të shohim. Se edhe atje mafie, për mafie akuzojnë ato. Ta mbaroj unë tani? Jo, nuk e mbaron dot këtë pa më kthyer përgjigje. Po të kthej përgjigje pra. Populli mos ma fut. Si të kësë futun? Jo, populli nuk është në ekuacion. Popullin kot sa dal këtu. Po dale mo, si? Dal mo. Ado. Po pa popullin për çfarë flasun? Mund të heqë mirë gjuhën e drujnë, të flasim më hapur. Jo, drujnë kjo. Gjuhë e drujtë është. Jo, absolutisht. Po ku është populli këtu mo? Ja do ta shihni ju çfarë. Por i thotë është tiku, përfaqësuesi 60 ca njerëzve. Dale këtu. Ku janë? Më fal. Ku janë njerëzit që të dalin në rrugë dhe të thonë stop me këtë qeverisje të korruptuar? Ku i kemë valla? Ja po ta shpjegoj tani. Tani në 11 maj, ta marrim me radhë tani? Ore dio, një sekond, kemi kohë ta marrim me radhë tiku që mos në presin valla. 2 minuta unë tani. Po se është ora i do bjer gongu, o burr. Po tani po s'duhet të ndërpres ty mo. Tani do ta ndjekësh. Mirë, okay, dakor. Tani më lër tani. Po tani do flasim më shumë se ty. Fol më. No i gjetem un pat. Kur jemi bashkë, se kur jemi në njëri tjetër patjetër. Fol më, nuk mund të them, po të them një gjë me. Mos e të ngacmoj. Shiko. Në kushte normale, shqiptarët duhet masivisht ta kishin shkuar Edi Ramën në 11 maj. Iku kjo punë pra. Jo, nuk iku kjo punë. Njerëzit duhet të reflektojnë sepse ajo që ndodhi në 11 maj, e ka vënë vendin në një dilemë shumë të madhe tashmë. Pse? Se nëse ky vazhdon merr mbështetje politike nga njerëzit, do ta mundi reformën në drejtësi, në afat gjatë. Nëse njerëzit duan që reforma në drejtësi të qëndrojë në fuqi, dhe ky vend përfundimisht të futet në shinat e ligjit, njerëzit duhet të distancojnë politikisht nga kjo klasë politike. E hape këtë muhabet? Po, tani po vite ajo që the, ku janë njerëzit? Jo, ku janë për sheshe mo, se njerëzit mund të jenë. Te vota nuk janë, te vota po ja japin, e the veti. Po. Bukur. Në sheshe nuk janë, ku janë njerëzit? Tani, ku dreqin janë njerëzit Mortiku? Nëse mendon që kjo ka mbaruar, unë po të them që nuk ka mbaruar. Unë nuk shoh që të ketë filluar. Edi Rama, në gjykimin tim modest, është në ditët më të vështira të tij politike që nga hyrja në politikë. Dhe unë po të them që ai bën mirë të jap dorëheqjen, mendoj unë. Tjetër gjë kjo. Mendoj unë modestisht, sepse nëse nuk e jep dorëheqjen, vendi do të shkojë në një përplasje pa kthim. Ku është? Kush? Po mirë, unë kështu e mendoj, mund ta kem gabim se kam të drejtë të mendoj. Ke, po ndërkohë do të kesh edhe çik logjik kur do të bëjmë logjikën. Shiko, po. Se që të shkonte vendin në përplasje, më fal. Po. Shkonte vendin në përplasje, duhet që plejbejët, njerëz të thjesht, njerëz të pa korruptuar, njerëz që jetojnë normalisht shkretë të paguajnë taksat, duhet ishin si Bullgari në sheshe. Më fal. Ai termi plebej. Po jo, plebej e them për vete unë këtu. Njerëz që s'kemi gjë në dorë në këtë kuptim, jo plebej njerëz të varfër, jo. Njerëz që kemi gjë në dorë, e them në kuptim pejorativ. Po. Okej, hoqa plebej që mos keq kuptohemi. Po. Njerëz të thjesht të ndershëm vlla. Që kanë kurse s'kam më burr. Po. Tani do ishin për sheshe. Atëherë unë do të jepja drejtë kur thoshë Arian, kujdes, mund të shkojmë për plasje. Në çfarë përplasje kur nuk ka asnjë presion të dukshëm, ka vetëm presion nga lart pra. Tu duket se po zihen në lart në majën e piramidës. Është një gjë që quhet SPAK GKK, është një gjë tjetër që quhet qeveri. Nuk ka rëndësi kush është para, kush mbrapa, janë dy pushtete të ndara. Poshtë, kur zbret piramida poshtë. Shef gjithë të lëvizi. Unë nuk shoh gjë, po ti më thuaj e gjykoj shikuesit. Debat po bëjmë bashkë tani. Deri tani mo, se mund ndodhi nesër, po deri sot. Unë di të them që Ma thuaj. Unë di të them që për sa kohë edhe më japësh drejt ndonjëherë, se unë se kam me ty, nuk jam kundër teje. Po them gjë mo, ajo që po them unë është që po nuk mund të më kërkosh mua të mos kem besim te njerëzit. Edhe një herë pa ti flet në të ardhmen. Po më fal, deri sot. Unë them shenja deri sot mo. S'ka njëri sheshe deri sot. Jemi dakord, para më jep drejt deri këtu. Pik, mballojmë. Ti je fataliste, unë e shoh si një. Po nuk është fataliste, unë jam realist. Them deri sot s'ka asgjë. Pse do ketë nesër? Po të duash një me emision e bëjmë bashkë për arsyet e vërteta pse njerëzit nuk ngrihen. Se unë kam bindjet e mia dhe informacionet e mia, po jo sot, se s'kemi kohë. Kam dhe fabula tjera. Okej. Ledios, po më jep përgjigje plak. Duhet hikim. Duhet hikim tani. Do të ikim tani? Po. Atëherë një sekond, para se të ikim Ledio, do bëjmë një xhiro urgjente Dorelani sepse
duhet t'ju themi njerëzve gjithsesi, informacion utilitar është, ne mendojmë shumë për njerëzit, që dhe Dorelani zonja e zotrin vazhdon, të papar Dorelanit, vazhdon Black Friday deri në 7 dhjetor, pra normalisht do të mbaronte në 9 orë, e kishin. Ata janë shumë të mirë dhe vazhdojnë deri në 7 dhjetor, kështu që nxitoni, keni dy shehje me 50% ulje, krevate dhe gjëra tjera me 30 deri në 40% ulje, dhe do shpëtoni njëre mirë nga dhimbjet e kurizit, të mesit, të qafës. Black Friday në Dorelan. Super brand italian, 55 vjetë eksperiencë, mbi 2000 dyqane në gjithë botën. Po doni se shpëtoni njëre mirë të paktën, të asiguroni pjesën e gjumit, kur shtriheni dhe ngriheni tamam, shkoni dhe ndroni dyshekun, atje është gjithë problemi juaj. Flas për njerëzit që kanë dhimbje dhe që nuk janë të sëmur nga gjërat tjera, po thjesht janë sëmur se kanë zgjedhur dyshekun e gabuar. Te Dorelani. Është fare e thjesht, nuk do ju futem detajeve çka kanë dyshekjet brenda, ato do i kuptoni kur të shkoni atje ose kur të futeni të klikoni. E gjeni ose përballë kompleksit Deli Orgji, ose në autostradë tek qendra tregtare Presishon, kilometri 12, ose e gjeni te -1 te Tegu. Dorelan, dormire bene, vivere meglio. Dhe me që jemi këtu Letjo, do të vazhdoj dhe pak sekonda me tikun se ashtu është një muhabet. Jo, në rregull. Ne do ikim tani Letjo dhe do rikthehemi atë Tik Lapajn, që është drejtuesi i partisë. Po pra drejt Italia të thoshit ti o burr. Si quhet partia? E diti. Thuaj njerëzit valla. E dini